Jemi në këndin ton të gatimit, i përshëndesim zonjat e shtëpisë që janë duke në ndjekur nga ekrani edhe po presin se çfarë do të përgatisim sot. Atëhere, ne sot të dashur Anvisa do të përgatisim një rokole, quen, faktikisht, sepse kështu i quen nga zona e Veriut. Ishim duke diskutuar, ç'është rokole, por paska qenë byrek. Byrek, role faktikisht, si në trajtë roleje, por kështu e quen, do me thënë, dhe kështu e kam gjetur këtë loj recete, to e bën nga zona e Veriut, janë me ato patatet faktikisht, patatet e kuksit, janë patate shumë të mira që bën një puret të mirë. Dhe çfarë kishin, do me thënë me miell, me patate që e bëni një trajt pore, me gjarp zakonisht e përdorin ato dhe faktikisht në zonat veriore janë zonat të ftohta dhe konsumohet gjarpi, sidomos në sezon të dimrit, kështu që e pregatisni nëna dhe gjyshet tona këtë lloj recete sepse i përshtateshin edhe klimës. Tani unë mendoj sot që ta sjell jo vetëm me gjarp, por ta sjell edhe me vaj, do me thënë duke ndarë yndyrën, gjysma vaj, gjysma gjarp, që ta bëjmë pak më të lehtë. Dhe të përshtatemi edhe kushteve tona. Atëherë do të përdor unë petë të gatshme, nëse juve i hapni vetë, sigurisht që është më mirë dhe e bëni në mënyrën më ndryshe që unë. Meqense kam petë të gatshme, do të bëj një ndryshim të vogël në momentin e fundit, që do të bëj një si lloj salce ose kremi që mund ta them ndryshe, me një lugë nisëshe ose miell, një vezë, një dy lugë vaj brenda, edhe një gotë qumësh, një filxhan qumësh që do të hidhet në fund fare, edhe një majës lugë baking powder, për t'i dhe një situash mos në thajnë këto petët, me që se janë të holla. Nëse do t'i hapim vetë petët? Nëse do t'i hapim vetë petët, nuk ka nevoj. Nuk ka nevoj, janë vetë të buta, janë të shumë të mira, dhe nuk janë këto petët, janë kaj të holla, sepse përpunojnë në mënyrë tjetër. Atëre, fillimisht, unë, Niki mund të lyesht i ato, kam petët që të cila do t'i marim 2 nga 2, po më përpara do t'hemi përpun e patateve. Zakonisht, nëna dhe gjyshet tona të zonës së Malsisë, këto patatet i vendosnin dhe i piqnin. I piqnin sepse ashtu kishin oxhak ose kishin furat të cilat i piqnin dhe pastaj i kthenin në pure. Është sigurisht më e mirë dhe më e shijshme mënyra se si e bënin, sepse i bënin në zjarr, do të thënë druri, gjë që është shumë e shijshme dhe na jep edhe një tjetër lezet të gatimi. Por, unë faktikisht i zjeva patatet me gjithë pjesën e cipës dhe pastaj më mbrapa i kam kshu të ngrota, sepse duhet t'jen të ngrota në momentin që i neve i kthejmë në pure. I kam kthyer tani bjysmat për të përshpejtuar kohën. Do të hedh këtu gjalpi dhe do të shtoj edhe qumshin e ngrot. Po, gjalpi ndërkohë është në temperaturën e ambientit. Në temperaturë të ambientit dhe qumë është ngrot që të në ndihmoj për t'i kthyer në trajt pure. Pra bëjmë, do me thënë, shtypim patatet, do t'i hedhim kri piper këtu edhe, faktikisht në receta to i thoshtë edhe për punë e majdanozit, i shkon dhe në po, patatet. Dhe na i bën edhe të mirë dhe të shishme. I shtypim, t'i kthem në një trajt pureje, dhe pasaj do t'marim petët 2 nga 2, do t'i bëjmë me ndyrë, këtu unë kam përzier gjalp, kam shkri gjalp edhe vaj. Dhe vaj ulliri. Dhe i kam gati. Apo vaj zakonshëm? Vaj zakonshëm, qëfar mund të kenë në zonjat në shpi? Nuk u them. Kjo është receta e roholes. Shumë e thjesht. Në i cili do t'jetë i mbështjell në role. Po, tani do t'hedh piper. Dhe nga kjo besoj ka marrë dhe emrin. Piperi i shkon faktikisht, i jep shije. Do t'a regloj me krip. E kam këtu kripën. Një përzierje të mirë, tani. Dhe thash për punën e patateve që kanë në ato zonat e Malsisë, janë patate të mira dhe janë patate të cila bëjnë pure shumë të mirë. Pa. Dhe kjo do t'jetë mbushja, pra pure patate, shkollëm edhe qumështin edhe piper të zi. Tani, tek petët, du t'i luim petët me vaj për gjdo petët, Niki, që me qënë se ne kemi të rjezën kështu që i kam vendosur petët të gjitha, e hapim njërë, bëjmë këtë spërkatje në kështu me vaj, se do t'i marim 2 nga 2. 2 nga 2 dhe... E mbështesim këtë tani tjetër, e spërkatim këtë tani këtu, nuk ka nevoj që edhe të luim shumë, dhe kemi një edhe një 2, këto janë 2 petët që do t'i marim të parat.
Dhe më bëjmë një mbushje të parë, mbushje të parën të tregojmë, por ndërkohë këtu tani të parën po e hedh pa majdanoz. Do t'i shtroj dhe pak majdanoz. Po. Ja në këtë mënyrë. Madje mund të ketë disa që mund mos e duan me majdanoz. Nëse nuk e duan, po, do bëjmë në disa do vendosim, në disa nuk do vendosim. 2 pet pra i mbështjellim. Ja, 1 edhe 1 2. Këto dy të para që neve i bëm me yndyrë në këtë mënyrë. Kjo do të jetë mbështjellja dhe vendosim dhe nuk do t'i mbështesim që t'i mbështjellim, t'i shtrëngojmë, duhem t'i lëmë të ajrosura. Pikërisht, në këtë mënyrë. Mos dalë si qullë në fund. Dhe tjetra, duhet t'u them avisave, nëse nuk duan që të bëjnë atë lloj kremi që unë thash me vezë, me nisështë, me qumësh brenda, mund t'i lënë edhe kështu, t'i spërkasin me ujë edhe me yndyrë, edhe mund t'i pjekin edhe kështu. Edhe kështu siç janë. Okej, shkëputemi për publicitet dhe takohemi më një herë për pak minuta. Jemi në fund të recetës të parë të rohollës dhe një rohollë na ka mbetur pa mbështjellë apo jo kati? Po, patjetër, por duhet të them anvisave se në momentin e parë neve që filluam, sigurisht që odhëm gjarpin qumshin dhe tek purea, por ishin dhe dy vezë, sepse në të parën fare neve bëm pa të dy vezët, nuk i shtuam, por më mbrapa i shtuam. Dhe gjysma t'i kemi bërë me majdanoz, gjysma t'i kemi bërë pa majdanoz. Tani lam dhe këtë të fundit me majdanoz. Pra i spërkasim me gjalpë dhe me vaj petët, dhe me pas shtojmë bushjen, mbështjellim në formë roleje dhe i vendosim në tavë për të pjekur. Dërkohë, Niki, ne bëjmë dhe atë, si shtam, neve do të bëjmë që kemi petë të gatshme, e bëjmë atë salcën që thamë. Pra, një kokër vezë. Një kokër vezë, do të shtojmë qumshtin, lugën e nisështet që ka aty ose mund të shtoni nisështet, mund të shtoni miel, misri miel, gruri, qëfar mund të ndodhet juve, shtonë edhe vajnë, mbështjellun edhe këtë të fundit, në këtë mënyrë. Pra në këtu tek tasi kam edhe një kokër vezë, një lugë gjelle nisështë dhe një filxhan jo plot me qumësht. Në kam e bërë plot, është mjaftushën, ti hedhim edhe pak vaj këtu brënda Nikin. Edhe këtë sasi do t'ja hedhim si për... Po, ja hedhim edhe pse unë i bëj kështu tani me këtë vajnë e mbetu, për sasin e vaj nuk ju kam thënë, juve vendosni... Si pas preferencave dhe mundësive, varet si e duan vetë anvisat. Hedhim Niki. Sa të ndyrshëm. Dijet që byreket duan pak, po edhe këshu pa lukë. Po, hidhe. Hidhe, mos hidhe këshu. Nuk ka problem, nuk ka problem se do përsiset ajo, s'ka problem. Edhe ju thash që mund të shtoni edhe një lukë baking powder, do me thënë, lartë, me kjo masa kremose, sepse i e fryrje. Kjo është e rëndësishme, por edhe vezët duan këtë rolë. Dhe temperatura që do të piqet, apo në temperaturën që zakonisht pjekim? Si zakonisht që piqen byreqet, në temperaturën 180 grade, do të lëni rreth 20 minuta, 25, do të shikoni. E vendosim atë në fur. E vendosim për të pjekur, bëjmë një përmbledhje ndërkohë të përbërësve, sepse pas edicionit të lajmeve do të kemi mundësi të gatuajmë një tjetër recetë. Rokole ose byrek me patate, një pak opeta, 5-6 patate, 250 ml qumësh, 3 vezë, 2 lugë gjelle gjalpë, gjalpë dhe vaj për petat, një lukë gjelle mjel ose nisështë për kremin që ndojqët në fund, salcën më sakt, krip, piper të zi dhe majdanoz. Këto janë përbërësit shumë tradicionale, takojmë i pas pak me një recet, po aqë të shishme dhe të shëndetshme. Shumë të shishme. Mëlqime spinaqë, pas pak. Jemi gati për recetën e dytë në këndin tonë të gatimit. Atëhere, fillojmë me recetën e dytë që do të pregatisim mëlçi viçi, të cilat do t'i pregatisim me spinak. Me spinak, por jo vetëm, do t'kemi këtu edhe presh qepë, do t'kemi lëngun e portokalit, krip, piper, pa tjetër vaj ulliri. Mëlçit, më përpara do t'i bëjmë me krip, me piper, do t'i pudrosim me miel më sakt, dhe pasaj do t'i kalojmë në tigan. Fillojmë me njërë për t'a treguar dhe një kosisht tregojmë dhe përbërësi dhe mënyrës e si do të bëjtë. Fillojmë në tigan, hedhim fillimisht vajin e ullirit, të ngrohet, të marrë temperaturë, dhe sa të nga bëjt vaj gati, unë do të marrë mërqit, të cilat do t'i bëj me krip, me piper, piperin e kuj do t'a hedhim në fund fare për t'a serviru. Piper,
Edhe mulqit pastaj janë sipas mundësive, mulqiviçi, pule, shijeve, dëshirave. Sigurisht, por që kryesisht këto mulqit të viçit bëjnë shumë të mira dhe janë dhe të shëndetshme faktikisht. Por mënyra se si do ta përgatis do të ishte më mirë që të bëhet me këto mulqit. Me këto mulqit. Hajde se bëhen edhe me mulqit deri. Ashtu ë. Edhe pse e mendojmë që mulqit e derit do nuk ndërkohë ja, shoh që këtu që... marrim shumë hekur nga kjo recetë, duke qenë se edhe mulqit kanë dhe është një kombinim i mirë me to dhe prandaj hidhet edhe lëngu i portokallit që të kemi mundësi të përthithet. Të përthithet hekuri. Dhe është një recetë e shpejtë, nuk ka nevojë që të bëhet, domethënë, do nuk do shumë kohë. Pa kohë do mëlçia që të bëhet, pa kohë do spinaqi të përvolohet, kështu që është shumë shpejt. Dhe ndërkohë që nuk tham aty kemi edhe verë, nëse ju ndodhet të i hidhni dhe verën e bardhë, sepse i shkon, i marrim një nga një tani, vendosim në temperaturë, mirë është që të kemi një tigan të thellë dhe që të jetë tigan që nuk ngjit, se na ndihmon më shumë. I marim një nga një që të mos ulet temperatura. Po, ato janë të prera hollë, kështu që më një herë skuqen. Edhe vaj ullirit, është mirë të përdorim për këtë lloj recete vaj ulliri, sepse nuk na i skuq, domethënë, na i bën si thua një pjekje të lehtë mëlçisë. Dhe mielli do të jetë ai që do të jetë lidhës. Po, kryojnë atë një lloj salca i bashkë me vajin e ullirit. Ndërkohë kemi përgatitur edhe rokollën, cilën e kemi në furr për t'u pjekur. Ishte një byrek me patate, me pure patatesh dhe të mbështjella petët në role, brenda vendosëm mbushjen me pure patate, kripiper të zi, qumësht edhe vezë. Dhe si për hodhëm një lloj salse që e përgatitëm me qumësht, me vezë, me krip, piper të zi dhe një lugë gjelle nisështe ose një lugë gjelle miell. U vendos receta e parë për të pjekur, ndërkohë kalojmë tek mëlçiviçi me spinaq dhe me lëngë portokalli. Lëngu i portokalli, siç e tham, do të shoqëroj këtë recetë, sepse tek të dy përbërësit kryesor, tek spinaqi dhe tek mëlçit, ndodhet një sasi hekuri të cilën ne duhet ta përfitim për organizmin tonë. Dhe këtë i përfitim anë të lëngut portokallit. Është shumë e rëndësishme për njerëzit që kanë probleme me shëndetin, por jo vetëm, të gjithë kemi nevojë të konsumojmë edhe mëlçinë e viçit, domethënë sepse marrim hekur, sidomos ata që kanë probleme me anemin, është një ushqim shumë i mirë, ata që kanë probleme me diabetin, ne kanë të nevojshme këtë lloj recete, është shumë e përshtatshme dhe mirë edhe për ata. Para se të shkojmë tek spinaqi, do të hedhim këtu qepën dhe preshin, të cilin këto i kemi të grira ho. Po, i më të fare. Preshi i jep një mbëlsi, përveç edhe vlerave ushqimoreve që përmban. Kështu që është mirë t'i përdorim të dyja. I kemi dhe këto të grira i më, sepse, si që ju thash në fillim fare, ne nuk duam që të bëjmë asë pjekje të rënd. Ma dhe ndoshta me një kapak mund të ndimon të për të zbutur preshja, apo jo ka të? Jo shumë shpejt, Niki, bëhen shumë shpejt gati, sepse kaj shumë i më t'i kam prerë, që mos të doj shumë ko për të bërë gati. Dhe ndërkohë që ka filluar preshi që të na bëhet gati, neve hedhim edhe pjesën e spinaqit, dhe jash mi që ta hedhim këshu në mënyrë graduale, që të zbutet dhe të ullë vëllimin. Më mbrapa, tani do të regulojmë edhe me pakës krip, sepse krip kemi hedhur dhe në momentin e parë neve që bëm mërqit. Pak krip tani për pjesën e spinaqit, për sëri pak piper. Kemi dhe spec djegës. Do t'i shtoj një spec djegës, po Nik. Ma dje, nëse nuk kemi problemin e specit, mund të ashtojmë që në fillim fare, një spec të tërë në hedhë dhe hap një situash boshlëk në qëndër të tiganit, që specit të ketë mundësi për të nxjerë aromat të tia. Kështu që tani, një trazim, e bëjmë një përzierje, që të ketë mundësi edhe spinaqin të zbutet, shtoj edhe spinaqin tjetër, pra një tutë spinaq besoj në duen, 800 gram mëlçi, një qep, gjysëm presh, 1 kg
spinaq, një portokall me lëngun e tij, një gotë verë për ta shuar recetën, pra kur të skuqen të gjitha. 2-3 lugjele miell, vaj ulliri, specdegës, krip, piper të zi. Fillimisht marinuam mëlçit me miellin, me kripën, piperin e zi. I vendosëm në vaj për të skuqur, nga të dy anët nga pak, thuam pas qepën edhe freshin të grira shumimet një njëra tjetërën, dhe më pas shtuam spinaqin. Ndërkohë, Niki, mundet të heqësh edhe nga fura rokollen. Po, që është e vërteta, ne do dashur anvisa edhe gjatë të pushimit të madhë, për tani, i dham pak më tepër temperaturë, juve do të ndihni një këshilla tona, temperaturat që neve themi, për të bërë ashtu si që duhet. Byreku me patate ka përfunduar, duket mirë, duket që ka në shpjeku mbase, ne e përshpejtuam, por që mundi duhet edhe pak. Do t'ishte mirë që në t'i vendosim një pecet për të qëndruar dhe për të zbutur. Në gjitha të, tani ne jemi në momenti që do t'i hedhim verën, do t'a lëm të avulloj alkoli, dhe në fund fare do të shtëm këtu edhe lëngun e portokallit. Pra, po thuaj se është bërë gati. Do të shtëm aty brënda lëngun e portokallit, apo jo? Ndërkohë që dhe mund të konsumojmë teksa, konsumojmë recetën. Jo, e hedhim edhe këtu, sepse këtu tani duam që neve të marim shien, të lidhen këto me njëra tjetër. Edhe piperin e kush në fund, kur e servini. Po thuaj se është bërë gati. Dua pak 2-3 minuta dhe me thonë një sa të lidhen. Po, dhe të zbutet mirë spinaqi që tjeti konsumueshëm. Por duaj që të mëruaj këtë ngjyrën jeshile. Dhe, po thuaj se është gati për të serviru, nuk ka nevoj të qëndroj më tepër. Pakës piper të kuq. Për të serviru dhe në fund fare tek pjata do të shtohet dhe për ngjyrë, por edhe për shije. Kjo piper i kuq i e shumë shije gati me tona. E kemi gati edhe pjatën. Po, e kuptem tek sa e konsumojmë recetën. Tu kam bulluar byrekun, le ti përmi një përmbledhje për bërësve nëse i kemi në ekran për ti ndihmuar zonjat. Rokollën e kemi marrë nga recetësht e veriut, një pak kopeta, 5-6 patate, 250 ml qumësht, 3 vez, 2 lukë gjalp, një lukë gjele miel ose miseshte, krip, piper të zi, majdanos, gjalp dhe vaj ulliri për spërkatjen e petve. Procedurën dhe rrugët që ndoqëm, besoj se zonjat që nga kanë ndjekur e kanë kuptuar, ishte shumë e thjesht si recet, dhe shoqëruar me këtë recet, vjen edhe mëlçiviçi me spinaq dhe lëngë portokalli. Ta sili Katerina në tryez dhe po bëj një përmbledhje të të gjithë përbërësve të kësaj recete. Që ishte ka që shpejt, në pak minuta, i kemi sjell përbërësit të përgatitur për të servirur këtë recet. Të bëjmë foto, të t'i kemi gati për në Balkanweb.com, pse jo edhe në YouTube, apo jo? News24, Albania. E kemi përfunduar, ka qëthish, ka shpejt, por shumë e shishme dhe e shëndeshme, bitë gjitha. Është një recet që bëhet vetëm për 10 minuta. Tani, i lezëm dhe një përbërësit e mëlçis, të ndimojmë dhe njërë zonja tona. Mëlçit e viçit me spinaqi dhe lëngë portokalli, ju duhet 800 gram mëlçi, 2-3 lukë gjele miell, 4 lukë gjele vaj ulliri, një kokër qep, gjysëm presh, pjesa e bardhë vetëm dhe të grira imët. Një spec të kuq djegës, një gotë verë, 1 kg spinaq, një portokall, do të merë një lëngun, krip, piper të zi. E duket dhe bukur, e shishme, e shëndetshme, plot hekur, për ata që e kanë të nevojshme dhe kanë munges në fakt në organizmin e tyre, dhe solëm një recet të tjelë. Të thjesht, të shpejt, të shishme, të shëndetshme. Do t'jenë këto të dyja receta të pasqyruara me foto, të ta servirim byrekun tonë. Dhe kjo, neve thjesht po e presim është ende i nxehtë. Besoj ta lëmë të qëndrojë, të ftohet, dhe pastaj sigurisht që ne do ta presim këtu, juve që ta prisni dhe ta konsumoni, do ta bëni në shtëpia tuaja me pak përbërës, me shumë shije, me, si thua, prakticitetin më të madh është me pak lekë. Pa tjetër, dhe gjithmonë recetat tona tradicionale kanë qënë edhe ekonomike edhe të shëndeshme faktikisht, se me pak përbërës faktikisht me shumë shie. Kjo është formula e traditës tonë. Të lumë shinduar, Katerina. Faleminderit. Përshëndetemi nga këndu i negatimit, ju urojmë një ditë të bukur dhe mos u largoni nga ekrani, sot jemi pas pak në pjesën tonë të tretë, jo këtu në studio, jashtë, po lëmë surprizë. Nga unë, Katerina, miru pafshim. Kalofshi sa më bukur.
A keni pyetur ndonjëherë se çfarë kemi të përbashkët? Natyrisht që po. Është vazhdimësia. Forca apo inteligjenca? Përshtatja me natyrën apo ekuilibri brendshëm? 70% e trupit ton përbëhet nga uji. Forca dhe inteligjenca fal kriprave minerale. Ekzistenca është uji. Por bëni kujdes, jo çdo uji i ka këto veti. Uji fab, natyrisht po.